better lived. Dette flasin me ratana më të mira me njerëzit, e kjo kërkon përqendrim ekonomik. Në anën tjetër, është Republika e Kosovës, e cila ka marrë hapa për para për të aderuar në Këshillin e Evropës. Gjithashtu po përpiqet të jetë pjesë e bashkimit evropian. Çka do të ndodhë më pas? E qmoj që Kosova ka aplikuar për aderim në antarësim në BE vitin e kaluar, tani janë dy vende që kanë aplikuar në vitin 2020 për antarësim, Ukrajina të gjithë klasi për të dhe Kosova. Për vitet që do të vinë, ne do të theksojmë që Ukrajina dhe Kosova duhet të kanë aplikuar në të njëjtën kohë. Ukrajina për fat të keq është ende në luftë, por në emër të gjithë neve dhe të botës së lirë, Kosova ka paraqitur botës zhvillime të mire gjatë këtyre 15 vjetëve, që nga koha e pavarësisë, por edhe më parë, ka faza të ndryshme, por si dhe qofte, aplikimi për antarësim në BE ishte e mirë dhe duhet të flasë për porosin se rruga për para duhet të jetë e qartë dhe Kosova do t'i takoj bashkimit evropian dhe shtetet antare do t'i kontribuaj në mënyrë pozitive. Sa kohë do t'i gjasë kjo? Kjo nuk do t'jetë shumë serioze dhe aqë e sigurt për të thënë data. Nuk do t'i ishte një qasje e përgjeqme për të mendur vite, heret apo vonë, por duhet të vrapojmë sa më shpejt që mundemi për një kuptim më të mirë të sërë situatës në rajon, para se gjithashe duhet të ndikojmë të Rusia, Qipre, Slovakia dhe Spanja dhe do të bëjmë çështë mundur për të afshirë Kosovën në Këshillin e Evropës dhe kjo mund të ndodhë para antarësimit në BE, natyrisht nga jashtë, por vetëm është një mbështetje në interes të Kosovës që të jetë më e përfshirë në NATO. Këta do të jenë hapa që do të ndërmeren para antarësimit në BE, por do të jenë hapa shumë pozitiv drejt antarësimit në BE, diçka që të gjithë të thonë, dhe kjo është e vërtet nga ana e BE-s, reformat kërkohen si në qdo vend, por edhe në Kosovë, reformat përsa i përket politikës vendore në fushat të ndryshme të politikave, do të kërkohen për të vendosur njerëzit një pozitë më të mirë dhe për të kërkuar investime, sepse investimet vinë me sundimin e ligjit. Dhe kjo është diçka që themi që të gjitha institucionet e Kosovës dhe organet dhe kolegët e mi në parlamentit dhe Kosovës duhet të kontribuojnë në mënyrë pozitive i jetës. Të gjitha vendet e Balkanit përëndimor duhet të bashkohen BE-s bashkërisht. Kemi problemet e mëdha politike me Serbinë sot, nuk do të jetë e mundur që të integrohemi Serbinë sot, sepse është shumë largë nga pozita e BE-s në skejën e politike, por shpesoj që kjo mund të i kalohet dhe jam optimist që 6 vendet e Balkanit përëndimor mund të bashkohen në të njëjtën kohë në BE dhe do të mbajnë anën tonë dhe do të punojnë.